Jo vetëm patriotët më të devotshëm, jo vetëm punëtorët më të mëdhej, por sot edhe studentët më të shkëlqyeshëm e mësimdhënësit më të zot i kemi pikrisht në diasporën tonë. Kjo deklaratë e kryeministrit Albin Kurti u pëlqeu mërgjimtarve. Por jo edhe krejt atyre që kanë zgjedhur mos ta lëshojnë Kosovën. Madje dikush po e konsideron këtë si nxitje për të ikur nga vendi. Ata i bindë që ata fëmijët e mi, edhe fëmijët e trit, dhe thonë për dalim se ata që kanë një matë meshëm, matë përgatitur për jetën. Me gjitha të, ka të atil që mendojnë se krye qeveritari bashkombasëve ju drejtua ashtu, jo me qëllimin për t'i daluar mërgjimtaret me ata që nuk kanë levizur. As për diasporën, as për neve Albin Kurti, as një politikan tjetër s'besoj që mendon keq. E opozita konsideron se Kurti gaboj rënd me atë që tha. Nëse ti bazosh në deklaratat e Albin Kurtit, për me uvlerësu si trim, si adhëtar, si njëri i menqër, si intelektual, do shme lëshu Kosovën. Të gjithë njerëzit që jetojnë Kosovë janë njerëz të dorës së dytë, ose janë njerëz të cilët nuk janë të aftë. Të njëjtin mendim e ndan një opozitar tjetër. Kjo deklaratë dhe mentaliteti i tij është disrespektuos për qytetarët e Kosovës, për institucionet e Kosovës dhe për vendet që drejton. Kjo është një situatë e rrëmshme për secilin qytetar të Kosovës, për secilin njerëz që qohet me ngjesh dhe me sakrificë mundohet me ndërtu për shtet. Shefi i qeverisë zhvilloi takime në vikendin e kaluar në Norvegji e Gjermani.